5 besime zyrtare dhe 611 organizata fetare ndodhen në vendin ton. Shqipëria është kthyer në një tokë të bekuar, ku lulëzojnë sekte besime nga më të çuditshmet. Shumica vinë në petkun e humanizmit, duke u ofruar shkollim, kurse të gjuhëve të huaja apo profesionale, por edhe mbështetje ekonomike për shtresat më në nevojë. Por shpeshherë, opinioni publik është tronditur nga ngjarje të rënda. Ka vendi parë ateist në botë, në një tokë kaq fertile, për çdo lloj joshje në ombrellën e fesë. A mund të kontrollohen sektet fetare? Ky dokumentar do të shpjegoj se kush i financon këto organizata dhe për çfarë qëllimi janë hapur në Shqipëri. Jemi në vitin 1967. Me postulatin e Marxit, feja është opium i popujve. Do të niste urdhri sekret në 67-ën i Enver Hoxhës. Aty jepeshin direktiva se si do t'i shfarosnin kishat dhe xhamit dhe do t'i çrrënjosnin njëherë mirë besimet fetare në Shqipëri. Si rezultat i luftës kundër fesë, rini e asaj kohe i vuri kazmën duke i shkatruar përfundimisht 2169 objekte fetare, nga të cilat 740 xhami, 608 kisha ortodokse e manastire, 157 katolike, 530 teqe, tyrbe, mekame e shumë të tjera. Objektet e kultit, që mbjetuan saj masakre ndër më të egrat që ka përjetuar feja në vendin ton, ishin shumë të pakta. 14 objekte të besimit ortodoks, u ruajtën si monument kulture, 4 xhami të besimit musliman, dhe vetëm një objekt kulti nga besimi katolik. Pas këtij aksioni kundër Zotit, që nga viti 67 e deri në vitin 90, kur edhe ra regjimi monist, Shqipëria u shpall vendi parë ateist në botë. Pa kisha e xhami, pa priftërinjë oxhallar dhe ku praktikimi i fesë ishte i ndaluar me ligj. Persekutimi i fesë ishte nisur që në reformën agrare të vitit 45, kur u shtetëzuan një pjesë e madhe e objekteve të kultit dhe pronat e tyre. Priftërinjë dhe oxhallarët shtrëngoheshin të braktisnin të kaluarën e tyre. Qindra prej tyre u burgosën e u internuan, madje dhjetra do të vriten. Ky militantizëm 45 vjeçar për të zhdukur fen dhe zakonet prapanike që ajo mbante gjallë, i gjetën fet tradicionale në fillim të viteve 90, pa besimtar, pa prona, pa objekte kulti dhe mbi të gjitha, pa klerik të shkolluar që të mund të mbridhni në vath grigjen e tyre. Në fillim të viteve 90, besime tradicionale u përballën edhe me kërcënimet që u vinë nga një mori sektesh e grupimesh të reja fetare që filluan të vinë në Shqipëri pas një kontroll. Tridjet vite më pas, qindra fe të reja lulëzojnë në kate palatesh, në apartamente modeste, shtëpi pa adresa, duke ofruar joshje nga më të ndryshmet. Disa vinë si organizata shkencore, disa të tjera si spiritualiste, e disa të tjera, madje edhe në maskën e jogas. Liria e besimit është e garantuar me kushtetut dhe askush nuk mund të ndërhyjë në atë që çdo individ zgjat të besojë. Por ekspertët ngren alarmin se duhen gjetur mekanizmat për të skanuar personat që predikojnë në sektet fetare. Topsori bëri një lumtim në Tiranë për të parë se ku janë disa prej këtyre objekteve të kultit, por ishte thuajse një mision i pamundur. Në shumë raste, edhe pse sallat apo ambientet ku predikohet një besim i caktuar ishin aq pranë, sa as banorët e lagjes nuk e dinin se ku ndodheshin. Komiteti Shtetëror për Kultet numëroi se në vendin ton operojnë 611 organizata dhe fondacione me natyrë fetare dhe humanitare. 248 prej tyre janë fondacione, 323 janë organizata jo qeveritare të lidhura me fen dhe 40 janë qendra. Një pjesë e tyre janë organizata të bashkësive fetare zyrtare, pasi edhe ata vetë janë të regjistruar si fondacione.
Komunitetet fetare administrojnë 114 institucione arsimore, përfshirë universitete, shkolla fillore dhe të mesme, parashkollor, kopshte, shkolla profesionale dhe shtëpitë e fëmijëve. Sipas ligjit, Ministria e Arsimit, Rinisë dhe Sportit duhet i licencojë këto institucione dhe kurrikulat jo fetare duhet të jenë në përputhje me standardet kombëtare të arsimit. Top Story i kërkoi Komitetit Shtetëror për Kultet t'i vinte në dispozicion këtë listë, por kërkesa u refuzua me justifikimin se lista mund të kishte pasaktësi e mund të shkaktonte keqkuptime. Sipas drejtoreshës së këtij institucioni, Loreta Aliko, asnjë nga sektet fetare nuk është regjistruar në Komitetin e Kulteve. Ato janë zbuluar vetëm nga regjistrimi si organizatë jo fitimprurse pranë Gjykatës së Tiranës. Shoqatat fetare nuk kanë asnjë detyrim ligjor të vinë të regjistrohen apo të afrojnë Komitetin Shtetëror për Kultet. Ne ndjem nevojën që të kishim një kuadër të qartë. Ky numër ka pasaktësi sepse duke qenë se nuk ka një kategorizim në këtë regjistër të shoqatave me karakter humanitar fetar apo fetar, por sido që të jetë na dha një kuadër të realitetit të këtyre shoqatave. Duhet theksuar se në këtë numër përfshihen shoqatat dhe fondacionet apo qendrat edhe të bashkësive fetare, sepse të bashkësitë fetare janë të regjistruara në Gjykatën e Rrethit Gjyqësor Tiranë si OJF. Duke ndjekur të njëjtën matricë, Top Story seleksionoi vetë një listë të mundshme të organizatave me karakter fetar dhe humanitar që operojnë në vendin tonë. Shumica e këtyre grupeve fetare mbështyn Shqipërinë sapo dal nga komunizmi, fill pas viteve 90. Pjesa më e madhe e tyre janë të përqendruara në Tiranë, por ata gëlojnë edhe në Shkodër, Lezhë, Mirdit, Durrës, Elbasan, Berat, Pogradec apo Fier. Duke përfituar herë nga varfëria ekstreme, herë nga padituria dhe herë nga besimi në Zot, sektet u gjendën pranë popullatës duke i mbështetur me ndihmë, kurse të gjuhëve të huaja, e madje edhe duke i dërguar në përshkolla me natyrë fetare. Organizatat ekstremiste kur vinë me qëllime dhe me pretendime humanitare, kur rekrutojnë njerëz, përdorin ndihmën ekonomike. Dhe personat që zakonisht rekrutohen nga organizatat terroriste, janë njerëz që vinë nga shtresat e ulta, ignorante, të pashkolluar dhe të varfër. Ndihma ekonomike, aspekti humanitar, është mbulesa që këto organizata përdorin për të marrë rekrutët e tyre. Prandaj, kur shohim një organizatë humanitare dhe fetare, duhet të jemi pak dyshues dhe të arrim që të kuptojmë se kush është qëllimi mbrapa këtij humanizmi. Në këtë situatë u krijua një periudhë bështeku shumë i madh, i cili i la hapësirë të pa marë, si më thonë, kurteve, sekteve, po edhe gjithë organizmat të ndryshme manipuluse të ideologjisë dhe moralit të popullsisë. Së dyti, ato i favorizoi dhe një faktor shumë e rëndësishëm, që për ne është një nga faktorët pozitivë në përgjithësi, toleranca ndërfetare që është karakteristike e shqiptarve dhe popullit tonë përgjithësi. Sociologët shpjegojnë se kultet e sektet synojnë pjesën shpirtërore të individit dhe shoqërisë si një mënyrë për të manipuluar bazën e mendimit. Ata thonë se fëmijët janë të preferuarit e tyre. Dhe kjo, jo më kot. Fëmijët janë objekti kryesor i riskut në këtë situatë, në kuptimin që ata synohet që të përpunojnë dhe të përgatiten, sepse një fëmijë i përgatitur shpirtërisht dhe është jo vetëm një praktikant, por edhe një shpërndarës i kësaj ideologjie dhe i përhapës i saj. Dhe së dyti, shtresa ku goditet më tepër, janë edhe gratë, ato janë më rezistente, më durushme, dhe kjo i bën ato që të jetë qëndrushme në praktikën fetare. Arjan Curi, teolog, bën edhe një identikit të marrëdhënies që vendoset midis liderit dhe ndjekësve të tij. Ndonë se ligji është shumë delikat, kur vjen puna për tek feja, a i thotë se shteti duhet ketë gjithmonë një sy hapur, e të jeti kujdesshëm që të kontrolloj edhe ata që nuk e shfaqin veten. Janë një karakteristikë e shoqërive njerëzore,
e grupeve më të marginalizuara dhe më lejo të guxoj të them e njerëzve me një psikologji të dobët. Pra nëse ka njerëz që kanë psikologji të dobët, që kanë të nevojshme të gjejnë një lider që t'i thotë si ta jetojnë jetën ose t'i bëjë interpretimin e një teksti të shenjtë të caktuar, sipas Max Weberit, ka lidera karizmatik të cilët e vendosin autoritetin e tyre jo sipas traditës, as sipas legitimitetit, po sipas karizmës apo talentit të tyre për të predikuar një dogmë fetare ose filozofike dhe afrojnë njerëz të tillë me psikologji të dobët afër tyre dhe i manipulojnë ata. Por, çfarë do të thotë sekt fetar? Nëse i referohemi fjalorit të gjuhës shqipe, me sekt do të kuptojmë një grup besimtarësh që janë shkëputur nga një bashkësi e madhe fetare ose që dallohen brenda saj. Sipas drejtoreshës së kulteve, Loreta Aliko, në vendin ton nuk ka sekte dhe përdorimi i kësaj terminologjie është i gabuar. Grupimet me karakter fetar janë regjistruar si organizata jo fitimprurse. Në Shqipëri nuk ekzistojnë sekte fetare, sepse ligji nuk parashikon që të ekzistojnë sekte fetare, por ligji parashikon regjistrimin e organizatave, organizmave fetar si organizata jo fitimprurse. Prandaj, sekte fetare si terminologji nuk duhet ta përdorim, sepse japim gjithmonë një konotacion negativ. Shumë mendojnë se jo vetëm që në Shqipëri ekzistojnë sektet fetare, por ato mund t'jenë edhe të paregjistruara. Sektet fetare nuk janë një karakteristik vetëm e vendit tonë. Ky është një fenomen mbarbotror. Pra në Shqipëri, ka sekte, mund t'jenë të regjistruara, mund mos jenë të regjistruara. Ndoshta qëllimi fetar i tyre është pozitiv, ndoshta një pjesë prej tyre kanë më të vërtetë objekt ndihme, mbështetje dhe inkurajimi të grupeve të rrezikuara të popullsisë, por disa prej tyre natyrisht që janë abuzive. Pas rënies së komunizmit, zbarkuan me qindra sekte nga e gjithë bota, që nga Bahait e deri te Hari Krishna, që nga evangelistët protestant zionist e deri te misionar të çmendur të ideologjive nga më të ndryshmet. Në Shqipëri ne kemi patur raste misionarësh protestant që kanë dalë më pas që ishin pedofil dhe abuzonin me fëmijë të vegjël. Kemi patur edhe misionar terrorist që kanë ardhur nga bota myslimane dhe që janë dënuar dhe dëbuar nga vendi ynë për ato që kanë bërë. Kemi patur sekte nga më të çuditshmet. Duke u kujdesur që të mos krijojmë një klim paragjykimesh për ata që nuk besojnë në fetë tradicionale, ekspertët thonë se ka plot raste kur ata janë abuziv dhe kur paraqiten si shkencore, si profesionale, si njerëzore, apo edhe shpirtërore. Në këtë amalgam sektesh dhe kultesh, do kishte organizma të tillë se cilët do të manipulojnë dhe të përpunojnë shtresa ndryshme të popullsisë, siç kanë bërë deri tani. Një pjesë e tyre ka rënë viktimë pikërisht e këtyre manipulimeve. Kuptohet që në situatën kur nuk ka një mungesë theksuar të informacionit të sekteve apo kulteve që futen në vendin tonë, në kuptimin që nuk bëhen përpjekje optimale për ta njohur dhe për ta përditësuar situatën e tyre, ku janë, çfarë bëjnë, me çfarë merren. Natyrisht nuk është fjala për të kontrolluar, por për të shmangur mundësinë e abuzimeve të mundshme. Përfaqësuesi i Kishës Autoqefale Ortodokse Shqiptare shpjegon se çdo grupim apo shoqat që është jashtë ombrellës së kësaj kishe nuk ka miratimin e saj. Asnjë besim tjetër nuk duhet të lidhet me Kishën Ortodokse Autoqefale Shqiptare. Megjithatë, ai pranon se ka nga ata që gjithmonë do të përfitojnë nga emri një institucioni fetar. Ko pas kohë kemi elemente të shfaqjes së një lloj ekstremizmi fetar, qoftë në mënyrën e menaxhimit të vetes, po qoftë ndaj personave të tjerë, na tregon që është një fenomen që ekziston në Shqipëri, ndoshta edhe jashtë kontrollit të shtetit. Kur vjen puna tek sektet fetare, ai shprehet se problemi me ta qëndron në faktin se më tepër se me çështje të besimit, ata merren me çështjen se si ti sondojnë besimtarët. Ai është i drejtë për drejtë kur thot se grupimet e vogla fetare përdorin si element për të mbajtur nën kontroll ndjekësit e tyre, manipulimin dhe frikën nga ndëshkimi. Qasja ndaj saj
është një qasje që mund të kryesh peshe sensibilitete të mblaja dhe ndonjëherë kryon dhe ato lloj stepi, ndonjëherë edhe të shtetit përballë kësaj lloj ndjesie, sepse mund të marrë trajt apo forma të ndryshme. Por që ekzistojnë dhe ndonjëherë janë shumë, sepse në thelb këto grupet shpeshherë të cilat janë si sekte, më tepër se sa merren në çështjen e besimit, merren në çështjen e sundimit të personave, se sa të merren me çështjen për ta sqaruar tjetrin, për ta nxitur tjetrin në besim, për të kuptuar të vërtetën e besimit, për të kuptuar Zotin, më tepër merren në çështjen si ti sundojmë njerëzit. Pra si ti menaxhojmë njerëzit, si atë dobësinë e tyre, si ta kthejmë në interesin ton, por jo që ta heqin atë dobësinë. Elementi i dytë është e frika. Ata e kryejnë këtë veprim, e din fare mirë çfarë është frika, si ndikon frika dhe çfarë pasojë mund të sjellin frika. Frika është elementi thelbësor që krijon një lloj herezie. Por si mund të kontrollohen sektet fetare? Ligji ngarkon Komitetin Shtetëror për Fen, një organ nën jurisdiksionin e zyrës së kryeministrit, si rregullator të marrëdhënieve midis qeverisë dhe grupeve fetare. Kushtetuta e vendit ton përcakton se nuk ka fe zyrtare, një barazinë të gjitha bashkësive fetare dhe artikulon detyrën e shtetit për të respektuar dhe mbrojtur bashkëtesën fetare. Edhe pse është detyrë e Komitetit të Kulteve, drejtoresha Loreta Aliko shpan nga përgjegjësia kontrolli ndaj sekteve. Ajo shpjegon se Komiteti Shtetëror për Kultet nuk është institucion policesk, por ka si qëllim të bashkërendoj marrëdhëniet mes feve e shtetit. Lidhur me Komitetin Shtetëror për Kultet nuk është institucion monitorues apo kontrollues, sepse shteti nuk e kontrollon. Shteti është i ndarë nga feja, ne jemi një shoqëri demokratike dhe në një shoqëri demokratike nuk mund kemi metoda diktatoriale apo policeske. Feja autoregullohet dhe shteti bashkëpunon me fen. Komiteti është institucion regulator i marrëdhënieve midis shtetit dhe bashkësive fetare apo shoqatave me karakter fetar. Olsi Jazexhiu, një njohës kontraversi islamit, thot se fill pas rënies së komunizmit, Shqipëria u kthye në një tokë fertile për sekte dhe besime fetare, jo vetëm të panjohura për shqiptarët, por edhe të çuditshme. Komunitetit musliman, ne kemi parë krimin e tre organizatave terroriste: Iftarët e ISIS-it dhe Jabhat al-Nusrës, grupi i Gülenistëve dhe Mujahidinët iranian. Duke qenë se në perëndim ne nuk kemi luftra civile, duke qenë se perëndimi nga ku fondacionet e krishtera vinë në vendin ton nuk janë në gjendjen që është bota myslimane, në përgjithësi ne mund të themi që nuk kemi organizata terroriste të krishtera. Miguel Aballa, me profesion avokate, thot se feja po bëhet pisë nga vetë njerëzit e fesë. Si pasaj, ka imam që merren me fushata politike e të tjerë që kanë ngritur kultin e individit. Kush e ka mirë me politikën, kush ka ca të ardhura më shumë për të financuar qoftë edhe fushata politike që i bëjnë imam të caktuar të xhamive, domethënë që janë edhe të mirë njohur, qoftë edhe fushata që bëjnë mediatike apo nëpër rrjetet sociale për të mbledhur fonde. Kush i kontrollon? Absolutisht askush. Ta njërës, do më thënë, kanë arritur që në thonjza të krejnë atë kultin e individit. Këto nuk e guximin asë të demaskosh. Por si vinë organizatat fetare që operojnë në vendin tonë? Cilat janë procedurat e regjistrimit? A i din bashkësit fetare se qëfar ndodh brenda salave të vogla? Dhe deri ku mund të futet shteti për t'i kontroluar? Në fillim të kësaj vere të pazakont, i gjithë opinioni publik në vend u trondit nga historia horrore familjes Josipi. Tre antaret femra të kësaj familje zgjodhën rrugën ekstreme të vetvlimit me shpresën se një ditë do të ringjalleshin. Si pasoj, nëna Zhaneta Josipi dhe vajza Anisa u shuan duke shpresuar në ringjallje në një shtëpi modeste në kombinat. Vajza tjetër, Blerta Josifi, edhe ajo kishte nisur rrugën e vetë sakrifikimit, por arriti të shpëtoi. Më herët kjo familje kishte humbur edhe krye familjarin, i cili kishte vrarë veten.
Familja Josifi kishte një të kaluar të lidhur me fen, ndaj ngjarje ekstreme u lidh më një herë me të. Fillimisht, ngjarje ekstreme u lidh me dëshmitarët e Jehovait, duke qenë se më parë baba i vajzave kishte frekuentuar këtë besim dhe më pas me kishën ungjillore, pasi familja Josifi kishte frekuentuar një periudhë të shkurtër njërën nga kishat ungjillore në kryeqytet. Të dyja këto besime reaguan më njëherë duke u ndarë nga ngjarja dhe duke mohuar çdo lidhje të mundshme mes veprimeve ekstreme të tre femrave të familjes Josifi dhe atë çfarë ata predikojnë. Por ndërsa prokuroria ka nisur hetimet për të zbuluar se çfarë ndodhi në të vërtetë në familjen Josifi, Blerta e mbijetuar e vetme e kësaj tragjedie në një intervistë të shkurtër të dhënë për emisionin Shqipëria Live në Top Channel, nuk hodhi shumë dritë mbi misteret që e shoqëruan vetëtimin e tyre. Vazhduam të ndiqnim kishë, gjithmonë ungjillore ose evangjeliste. Kemi ndjekur gjithmonë këtë besim, këtë rrymë, qysh prej fillimit, asnjë lloj tjetër drejtimi. U shkëputëm rreth vitit 2015, sepse donim të ndiqnim besimin tonë për pak kohë, menduam për pak kohë. Po pastaj koha po kalonte dhe neve s'po ktheheshim më në kishë. U izoluam unë dhe Anisa bashkë, donim të ndiqnim në mënyrë autodidakte Zotin, të mësonim vetë, për pak kohë menduam, jo për shumë kohë. Por pastaj koha po kalonte dhe ne s'po ktheheshim më në kishë. Nuk na vinte për të kthyer më. Thjesht kishim një dy libra të krishterë, ata lexonim, kalonim kohë duke lexuar Biblën, libra të tjerë romane që mund të gjenim. Anisa lexonte shumë romane. Unë u izolova e para, por nuk e bëra në mënyrë aq drastike sa Anisa. Anisa bëri në një mënyrë më drastike. Por gjërat ndodhen kështu dhe tani as vetë nuk di t'i shpjegoj. Kam pyetje plot që nuk di t'i shpjegoj as vetë. Neve nuk e pranuam dot humbjen e saj. Dhe menduam që Zoti do t'na ngushëllonte duke na e kthyer përsëri në jetë. Por nuk ndodhi ashtu. Neve ishim shumë të vendosura, edhe kishim një besim të parëkundur. Kemi besuar deri në fund që Anisa do na kthej përsëri. Edhe pse duket çmenduri, po neve e besuam, domethënë që Zoti do na kthente. Dëshmitarët e Jehovait ishin të parët që reaguan dhe kërkuan që kjo ngjarje të mos lidhej me atë që ata predikojnë. Edhe ungjillorët shpjegojnë se janë projetës dhe vetvrasja për ta të çon direkt në ferr. Ne si ungjillorë jemi shumë projetës, ne flasim projetës, ne flasim që duhet ta duash jetën, duhet ta jetosh në mënyrën më të mirë. Prandaj ne nuk e dim shumë herë se kush janë njerëzit që mund të vinë, mund të vizitojnë kishat, mund të jenë duke adhuruar aty. Detyra jonë si pastor, detyra ime si pastor është të predikoj fjallën e Zotit, t'i flas atyre projetës, t'i flas atyre që vdekja, vrasja, si vrasja dikujt tjetër, aq më tepër edhe vrasja e jetës sate, do të çojnë më një herë në ferr, pra do të bëjnë ty të humbasësh shpirtin tënd. Pra ne kemi për detyrë të përcjellim këtë gjë, edhe të predikojmë këtë mesazh. Ndonjëherë ne nuk mund t'i quajmë vetë besimtar, sepse ata nuk e kanë marrë mesazhin në mënyrën se si duan, ata mund të shkojnë edhe të kalojnë në një rrjet tjetër. Komisioneri për mbrojtje nga diskriminimi thot se pasqyrimi kësaj ngjarje u shoqërua me diskriminim, pasi u lidh akti ekstrem me përkatësim fetare. Komisioneri vlerëson se kjo është një ngjarje të tejet e rëndë dhe se ndoshta duhet të shërbejë si një pikë kyçe që shteti të bëjë një skanim të situatës me grupimet fetare që operojnë në vendin tonë. Do të ishte mirë që të kishte një lloj dijenie organet publike mbi veprimtarinë e këtyre komuniteteve, mbi njerëzit që përhapin, le të themi, besime të ndryshme të këtyre komuniteteve, në mënyrë që të shikohet dhe të evitohen, le të themi, gjëra të cilat mund të shkaktojnë probleme në një shoqëri. Organ publike duhet të kenë dijeni mbi veprimtarinë e komuniteteve të ndryshme, sepse ndihmon, duhet të dinë kush janë, sa janë, çfarë lloj besimi mkojnë, çfarë njerëzish apo si është e strukturuar në një farë mënyrë, sepse mund edhe të abuzohet. Pra mundet që një person, pa qenë pa pasur lidhje fare me një komunitet fetar, mund t'i prezantohet dikujt si përfaqësuesi një komuniteti fetar dhe mund të kryejë edhe krime në emër të atij komuniteti fetar. Arjan Curi është më radikal kur thotë që për ngjarjen e kombinatit duhet jo vetëm të ketë hetime, por arta e tyre të zgjerohet. A i këmgull në rezultate konkrete, pasi situata mund të rëndohet.
ti shtrinë hetimet dhe ti zgjerojnë, se antarë të kujtë sekti ose të komuniteti fetar ishin, në cilin lider e këshin vendosur jetën e tyre në nudheqe, dhe të nxjerrin pastaj konkluzionet e dura se nëse ai lider i caktuar apo ai grup fetar apo sekt i caktuar përbën në rrezik për shoqërinë, të ndryhin, ta shkrinë, ta shpërbëjnë dhe të dënojnë njerëzit përgjegjës. Po pse bëhet kaq shumë zhurm rreth disa besimeve fetare të caktuara? Të njohur ndryshe si feja dermoder, dëshmitarët e Jehovait me seliqe ndrore në Amerikë, me rreth 8 milion ndjekës në mbar botën, janë ndër grupimet më të debatuara. Edhe në vendin tonë, kanë qenë shpesh në qendër të dyshimeve. Një seri vetvrasjesh mes fëmijëve të ndodhura në vitet 2004-2006 shërbyen për të ngritur dyshime se kishin të bënin pikërisht me këtë besim. Dyshime që nuk u vërtetuan asnjëherë, edhe pse aso kohë pretendoi se fëmijët ishin frekuentues të këtij besimi ose u ishin gjetur materiale me karakter fetar të këtij besimi. I shpallur aktualisht i jashtëlishëm në Rusi, antarët e tij po përballen me një sër arrestimesh masive. Top Story kontaktoi me selin qendrore të dëshmitarëve të Jehovait në Shqipëri për të realizuar një intervistë, por ata refuzuan. I themeluar fillimisht si Kulla e Rojës, aktualisht dëshmitarët e Jehovait janë një organizatë që ligjërisht figuron e regjistruar si bamirëse me filiale në shumë vende të botës. Sa u përket transparencës së donacioneve, kjo është një fshehtë që ua garanton ligji dhe të gjitha shoqatat bamirëse janë të përjashtuara edhe nga taksat. Në faqen e tyre zyrtare në Shqipëri, pohohet që organizata financohet nga donatorë anonim. Në Kanada, dëshmitarët e Jehovait cilësohen si të pasur dhe renditen në vend të 18 nga 86.000 organizata bamirëse të regjistruara me më shumë se 80 milion dollar donacione. Edhe në Shqipëri, nga pamjet e siguruara nga Top Story, duket se dëshmitarët e Jehovait, një grupim fetar i mbërritur pas viteve 90, ka mundur të grumbullojë rreth vetes prona me vlerë, ndërsa janë të shumta edhe sallat ku dëshmitarët e Jehovait zhvillojnë aktivitetet e tyre fetare. Por për çfarë i përdor kjo organizatë gjithë këto të ardhura? Sipas bashkësisë, fondet shpenzohen për të mbështetur përhapjen e besimit nëpër botë, udhëtimeve dhe botimeve të miliona kopjeve të revistave Kulla e Rojës dhe Zgjohu. Duke ndjekur parimin e mospërzierjes me të tjerët, pasi i konsideron si të korruptuar moralisht dhe të ndikuar nga djalli, edhe paratë e dëshmitarëve nuk dalin jashtë rrethit të tyre për të kryer investime që nuk lidhen direkt me besimin e tyre. Dëshmitarët e Jehovait pretendojnë se kanë 15 parime kryesore. Ata shpresojnë Armagedonin, që do të jetë përmbysja e madhe e botës dhe do të shpëtojnë vetëm të përzjedhurit. Gjithashtu, refuzohet shërbimi ushtarak në emër të paqes, apo nderimi i simboleve kombëtare, apo transfuzioni gjakut, që të mos shkaktohet pakënaqësi tek Zoti. Kjo sepse sipas besimtarve, është vullnet i Zotit të heqin dorë prej gjakut, sepse jetën ta jep vetëm Zoti. Dëshmitarët as nuk festojnë, pasi askush nuk meriton të nderohet nëse nuk është Krishti. As Krishtlindjen dhe as Pashkën nuk e besojnë. Dëshmitarët e Jehovait kanë shkruar Biblën e tyre dhe besojnë se fundi i kësaj bote është shumë pranë. Njerëzit që vdesin pushojnë se ekzistuari, ata nuk vuajnë në një ferë të zjartë mundimesh. Zoti do të kthejë miliarda nga vdekja me anë të një ringjallje. Sidoqoftë, ata që nuk pranojnë të mësojnë rrugët e Zotit pasi të ringjallen, do të shkatrohen përgjithmonë, pa shpresë të ringjalljes. Ata nuk besojnë në ferë. Me vdekjen mbaron jeta. Por nëse besimtari ka ndjekur parimet e Zotit, mund të jetë mes atyre 144.000 personave të zgjedhur për të ringjallur e për të mbretëruar bashkë me Krishtin mbi një tokë të re. Shumë prej rregullave të tyre kanë shërbyer si një burim konflikti mes radhës së dëshmitarëve dhe parimeve të jetës. Si pasoj, të pakënaqurit nuk janë të paktë. Në rrjetet sociale janë me dhjetra dëshmi që rrëfejnë për praktikat diskriminuese brenda këtij sekti. Dhe aq më keq, nëse dëshiron të dalësh jashtë. Një faqe në internet përkujton anëtarë të organizatës që kanë vrarë veten. Janë shumë, po ashtu siç janë të shumta,
edhe historitë e tyre. Edhe në Shqipëri, është një komunitet i vogël tradhtarësh të dëshmitarëve të Jehovait, që kanë hapur një faqe ish dëshmitarët e Jehovait. Që në krye të faqes, ata shpjegojnë se të kuptosh që organizata e Jehovait nuk është e vërteta, është një përvojë fuqishme dhe dërmuese emocionalisht e mendërisht, që mund të duket pothuajse e pamundur t'ia dalësh mban, thuhet në faqen e tyre. Top Story arriti të lidhej me njërin prej tyre. Personi në Rafael se kishte qenë për 15 vite me radh pjesë e dëshmitarëve të Jehovait, dhe vetëm 2 vite më parë kishte arritur të shkëputej. Arsyet kishin të bënin me dyshimet se cilët ishin në të vërtetë dëshmitarët e Jehovait. Kam qenë një nga dëshmitarët e Jehovait për 15 vjet. E njoh fen nga brenda, si u zhvillua në Shqipëri dhe ndryshimet që kanë ndodhur në doktrinë që nga viti 2000. U largova pasi kuptova që edhe kjo fe ishte e korruptuar, si gjithë të tjerat në fund të fundit. Fillova të flas me kursim me persona të tjerë brenda në fe në lidhje me gjetjet e mia, por kur pleqt e kongregacionit e morën vesh, pjestarët filluan të më shmangnin dhe mos të më flisnin apo takonin. Kjo bëhet në mënyrë që të mos infektoja dhe të tjerët me dyshimet e mia, e kështu t'i bëja që të shkëputeshin nga kongregacioni. Është një praktik normale për dëshmitarët e Jehovait. Kur je brenda nuk e kupton se po mashtrohesh. Njerëzit që përbëjnë kongregacionin janë njerëz të mirë në përgjithësi, por janë të mashtruar dhe zakonisht qëndrojnë në fe nga frika e Armagedonit. Edhe nëse dikush është i pakënaqur dhe do të largohet, shpesh e mundon pyetja që zakonisht ndodh me sektet fetare, ku do të shkoj, po tani, mos jam mashtruar nga fryma e botës, Satanaj e të tjerë. Duhet një karakter i fortë për të rifilluar jetën nga e para pasi del nga ajo fe. Kur je brenda nuk e kupton që lavazhi i trurit që të bëhet përdit me mësimet e përsëritura tërkohës dhe me frikën që të ngulisin nëse nuk bën atë që pritet nga një besimtar. Në organizatën e Jehovait ka mashtrime, gënjeshtra, manipulime. Këto vjen re në doktrinat bazë, data të sajuara, pritshmëri të pabazuara dhe shkrime të shtrembëruara të Biblës. Në fen e dëshmitarëve të Jehovait, presionet bëhen në formën e fjalimeve për të të kufizuar nga personat e tjerë, duke mos lejuar festimin e datave të shënuara si datëlindjet, dasmat, vitin e ri e të tjerë. Problemi që bota sot ka hasur me këtë fe, është fakti që trupi udhëheqës, i frymzuar nga fryma e Perëndis, ka ndaluar transfuzionin e gjakut dhe si rezultat ka pasur dhe ka vdekje për shkak të besimit. Po ashtu besimi i tepruar nga besimtarët te drejtuesit që quhen pleq kongregacioni, ka bërë që shumë fëmijë të abuzohen seksualisht, por rallëherë këto gjëra janë bërë publike. Për sa i përket thashethemeve, që besimtarët e këtij grupimi paguhen me shumë të majme, ai edhe poshtë këtë variant. Ata që paguhen nuk janë besimtarët më besnik, sepse aty të gjithë janë besnik. Paguhen vetëm ata që kanë pasur dëshirë dhe janë lejuar që të predikojnë rreth 8 orë në ditë. Marrin një pagesë modeste për të mbuluar shpenzimet. Ata që përfitojnë nga besnikëria e besimtarve janë vetëm ata që quhen trupi udhëheqës që e kanë bazën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ata quhen të mirosur dhe si të drejtuar nga fryma e shenjtë. Kuptohet që këtu fillon mashtrimi i madh. Sipas tyre do të shpëtohen ata që thërrasin emrin e Jehovait, por këtë kanë thënë në mbi 100 vjet, pa përmendur herët e shumta që fundi është predikuar sikur të ishte shumë afër. Pikërisht, këto praktika të dëshmitarëve të Jehovait janë arsye të mjaftueshme për të treguar me gisht një grupim fetar me 8 milion njerëz dhe për të dyshuar mbi ta. Ky komunitet fetar, të cilin ju po e përmendni, në shumë vende të botës është i paligjshëm dhe e ka të ndaluar të ushtrojë aktivitetin e tij normalisht, pikërisht për arsye të këtyre pasojave. Pra, ti nuk mund të predikosh që njerëzit të mos marrin ndihmën mjekësore, të mos bëjnë transfuzion gjaku. Sigurisht ti nuk mund të predikosh që njerëzit të refuzojnë shërbimin ushtarak apo të mendojnë se dita e Armagedonit është afër dhe fundi i botës është afër dhe mjafton të vrasësh veten se do ngjallesh sërish. Këto doktrina që unë të përmenda janë doktrinat e dëshmitarëve të Jehovait. Sigurisht vetëm dy të para sikur të marrim. Edhe kjo bën një rrezik që të mos futen pastaj në ollësitë të tjera të predikimit të tyre. Patjetër, nëse ndodhin aksidente me vetvrasje apo dhe aksidente të tjera të antarëve të
këtij sekti jo, apo të sekteve të tjera, sepse për mua ky është sekt edhe pse ka shumë miliona njerëz në gjithë botën, duhen bërë hetime, duhet gjetur nëse lideri, pra ose një lider të dëmton dhe të manipulon. Bakti Marga është një tjetër fere ku po besojnë shqiptarët. Gruaja indian, Parama Amsa Vishe Uanda, është baba i ri shpirtëror, i cili ka gjetur jo pak besimtar në Shqipëri. Ai e quan veten një udhëheqës krocisht të ndriçuar. Nën petkun e jogës dhe mendimit transdental, ndonse në vendin ton nuk e përcakton statusin si në vendet e tjera ku e ka të deklaruar natyrën fetare. Ne duhet të bëhemi bijt dhe bijat e Zotit, kështu ne mund të ngrihemi nga njerëzorja drejt natyrës synore. Kur ne bëhemi e vërteta, kur ne bëhemi drita vet, ne mund të arrim babain. Ne mund të ngrihemi së brendshmi, kështu pastërtia e babait mund të lartësohet dhe të rrezatojë përmes nesh. Në vendin ton, ngjarja mori për masa shqetësuese, kur gruaja indian mbërriti në aeroport dhe një grup ndjekësish u shfaqën tek sa i puthnin këmbët. Një figurë shumë e kontestuar në mediat e huaja, gruaja indian, ercilsohet si delirant që thotë se është i dërguar i Zotit, dhe erë si një mashtrues i klasit të lartë që vjedh parat besimtarve të zgjedhur nga shtresat e pasura të vendeve ku udhëton. Në Shqipëri, ndonse ka një faqe zyrtare në rrjetet sociale dhe një adresë, Top Story nuk arriti të gjente një derë ku të trokiste për të mësuar më shumë rreth këtij besimi. Në rrjetet sociale, ai mban takime të shumta me ndjekësit e tij. E po ashtu, u jep mundësinë atyre që të mund të marrin bekime online. Fondacioni Shenjtoria Eleonor. Udhëheqësja shpirtërore Eleonora Bregu u bë vite që është ndarë nga jeta. Edhe pas i vrau veten, ndjekësit nuk janë shteruar. I pozicionuar në afërsi të kodrës së diellit, sërish, tempulli i zonjës Eleonor vazhdon të ushqejë besimtarët e saj. Këtë herë, nëpërmjet të birit, Roelit. Banorët e zonës përreth shpjegojnë se janë të shpeshta rastet kur në mëngjes grumbullohen besimtar dhe kontribuojnë me vlera monetare për shenjtoren e tyre. Po ashtu, ata shpjegojnë se festat, bajramet, krishtlindjet apo pashkët janë gjithmonë një arsye mirë për ndjekësit e këtij besimi që të mblidhen së bashku e të dhurojnë. Shpesh, autoritetet i drohen asaj se çfarë ndodh në sallat e vogla të besimtarve. Sa më i vogël të jetë komuniteti, aq më e madhe është mundësia që të ndodhin manipulime dhe devijime nga mënyra e interpretimit të librave të shenjtë që u bën komuniteti zyrtar. Pra liderët karizmatik fetar ose të bëjnë të ndihesh fajtor dhe të japin pastaj shpërblimin apo redemption quhet ajo që quhet shëlbimi, themi në shqip, shlyerjen e fajit dhe e mëkatit, ose dyta të bëjnë të ndihesh shumë i dobët dhe i pafuqishëm dhe të bëjnë të varur dhe të ndërvarur edhe drejt kundrejt sektit, edhe kundrejt liderit, që të krijojnë ty idenë që problemet e jetës tënde të zgjidhin ata, dhe nuk ka nevojë të shqetësohesh ti, pra duan të heqin merakun ose preokupimin. Janë dy elementë kryesorë që lider karizmatik të tillë të sekteve manipulojnë ndjekësit e tyre me psikologji të dobët. Nëse njerëzit kanë përballë tyre lidera të tillë fetar që ju thon këto gjëra, duhet të ikin sa më parë që të shpëtojnë. Sipas ligjeve shqiptare, qeveria nuk kërkon regjistrim ose licencim të grupeve fetare. Por një grup fetar mund të regjistrohet në gjykatën e rrethit si një shoqatë jo fitimprurëse, duke paguar vetëm një taksë prej 1000 lekësh të rinj. Patjetër që ka vend për përmirësime ligjore, sidomos unë do të thosha për përcaktimin e disa kritereve në momentin e regjistrimit të shoqatave fetare, pa mohuar të drejtën e veprimtarisë së shoqatave fetare, por të jemi më rigoros në momentin e regjistrimit, duke bërë disa ndoshta kontrole për precedentet e personave që kërkojnë të regjistrohen në si OJF me karakter fetar. Me sa duket, kjo është edhe themra e Akilit. Ekspertët kërkojnë shtrëngim të kritereve, pasi ajo që ndodh brenda një grupimi fetar mbetet të demaskohet vetëm nga ndjekësit. Problemi që ndron më pas miratimit në gjykatë,
Çfarë ndodh? Kush e kontrollon nëse kjo organizatë po e zbaton apo jo atë statut dhe atë themelim? A është brenda objektivit për cilën është krijuar? A është shteti shqiptar në njohje të objektit të kësaj organizate, domethënë po e zbaton apo jo? E vetmja mënyrë ligjore për tu ankuar apo për ta demaskuar një padrejtësi apo një shkelje që mund bëjë njohje së e tillë, është nga vetë individët që janë viktima të tyre. Teologu Arjan Suri është drastik kur thotë se nuk duhet ketë as limit dhe as një lloj tjetër ndalese për të kontrolluar një grup apo bashkësi fetare të dyshuar se po rrezikon sigurinë e një vendi. Për mua nuk ka limit as ndales, mënyra dhe forma se si mund të kontrollohen këta njerëz në momentin që dyshohen se rrezikojnë integritetin social dhe territorial të një shteti. Këtë mund ta bëj komuniteti kulteve, por ka dhe organet e tjera ligjzbatuese që mund ta bëjnë dhe në dijen intime e bëjnë. Organet ligjzbatuese ndërhyjnë dhe duhet ndërhyjnë në kohë që këto gjëra ti ndalojnë dhe ti parandalojnë. Dhe këto grupe ju thash, ti shpërndajnë, ti shkrinë, ti të paktën ti shpallin të parishme. Ne deri më sot nuk diun të kemi ndonjë rast që ti jetë shpallur në një grup fetar i caktuar apo në një sekt fetar me emër të caktuar i paligjshëm. Ndërkohë që mund ju them në shtetet fqime ne, por dhe në shtetet të tjera, grupet caktuara të cilat me vendim parlamenti janë shpallur të paligjshme. Të paktën e din njerëzit që ky grup është i paligjshëm. Në kushtet kur ka kaq shumë oferta për të përqafuar një besim fetar, si gjendet rruga? Për sociologët, zgjedhjet e fëmijëve shqiptar janë të komplikuara. Një mundësi është edhe besimi fetar. Por besimi fetar është një besim që kultivohet kryesisht në fëmijëri dhe që ndoshta trashëgohet në familje. Në kushtet tona, kur familjet tona janë me besime të përzira dhe madje edhe me ateizëm të përfshira, kuptohet që zgjedhjet e fëmijëve që po rriten nuk janë të lehta. Por në momentin që ata do kenë një boshllik, natyrisht do t'i referohen një burim të caktuar. Burimi kryesor është prindi, dhe më pas vinë shoqëria ose njerëzit e afërt të cilat ata besojnë. Në këtë pjesë të tretë, do të vijojmë të tregojmë të tjera sekte në Shqipëri të importuara nga jashtë. Këto sekte kryen aktivitetin në vendin tonë në mënyrë tepër të fshehtë, në zona kryesisht informale, ku identifikimi i adresës së tyre është i vështirë. Hari Krishna, një grupim fetar hindu i krijuar në vitin 1965, deklaron në faqen e vetë se janë shumë të kënaqur që kanë mundur të futen edhe në Shqipëri. E njohur ndryshe si lëvizja e ndërgjegjes së Krishna, të konvertuarit e tij të parë ishin i pit në New York City, të cilët e ruanin kokën dhe përvetësuan veshjet indiane si shenja të antarësimit. Mësimet e lëvizjes Hari Krishna rrjedhin nga shkrimet e shenjta antike hindu, një lloj ekstremi jogës. Pasuesit besojnë se Krishna, një avatar Vishnu, është Zoti Suprem dhe se njerëzit janë qenie të përjetshme shpirtërore, të bllokuara në një cikël të rimishërimit. Natyra e ciklit për qenjet individuale përcaktohet nga karma, ligji i pasojave të veprimeve të së kaluarës, i cili i kthen qenjet në ekzistencën fizike. Sipas doktrinës së lëvizjes, është e mundur të ndryshohet karma e dikujt duke praktikuar forma ekstreme të jogës. Megjithatë, sipas tyre, Zoti ka siguruar një metodë më të lehtë, recitimin e emrave të tij të shenjtë, Hari Krishna. Besimtarët i kushtojnë jetën e tyre duke i shërbyer Krishnës dhe kalojnë disa orë çdo ditë duke kënduar mantrën Hari Krishna. Ata janë vegetarian dhe i qëndrojnë nga përdorimi i alkoolit dhe ilaçeve. Seksi lejohet vetëm për lindje pas martesës. Çdo mëngjes, besimtarët meshkuj dhe femra shënojnë ballin e tyre me argjil si një kujtesë se trupat e tyre janë tempuj të Krishna. Deri në fund të viteve 1990, kishte rreth 225 qendra Hari Krishna në 60 vende të ndryshme të botës, duke përfshirë
50 qendra në Shtetet e Bashkuara. Lëvizja Hare Krishna, gjatë viteve 80, akuzohej për shpëlarje truri. Madje, organizata u padit nga disa ishantar për dëmtime psikologjike emocionale. Kjo lëvizje i detyron antarët e saj të punojnë deri në 70 orë në javë. Kisha e Unifikimit, e njohur ndryshe si Federata e Familjes për Paqe dhe Bashkim Botror, ka një sër ndjekësish besnike edhe në Shqipëri. Me një qendër modeste në katin e dytë të një pallati të vjetër pas shkollës Osman Myderizi, poshtë qytetit Studenti në kryeqytet. Kjo kishë, e cila është krejt ndryshe nga kisha tradicionale, ka mundur të mbledhë rreth vetes mjaftërinj. Ajo njihet edhe si Kisha Muniz dhe cilësohet si një nga sektet e fsheta më të rrezikshme. Sekti e ka marrë emrin nga themeluesi i tij, San Myung Muni, i cili lindi në 1920 në Korenë e Veriut. I thtarët e tij besojnë se ai është Mesia i dërguar për të plotësuar atë që nuk e kreu Krishti. Muni beson se Mesia nuk duhej të kryqëzohej, por të jetonte në mënyrë të natyrshme, të martohej dhe të lindte fëmijë, të cilët nuk do të trashëgonin mëkatin e Adamit, do të shtoheshin dhe do ja ndryshonin për të mirë faqen botës. Kështu që Zoti dërgoi Munin për të plotësuar detyrën e pastrimit të saj, dhe për këtë shkak, sekti u ndalon antarëve të tij pirjen e duanit, alkoolit, përdorimin e drogës dhe çështë më e rëndësishmja, marrëdhëniet seksuale paramartësore. Në vitin 1972, Muni u tha i thtarëve të tij se Zoti u shfaq në ëndër dhe urdhëroi ta shpërngulte kishën e tij në SBA, duke mos treguar asnjë shkak. Sekti duhet të blinde një sipërfaqe të madhe toke në SBA dhe të fillonte ndërtimin e kishës. Muni është shumë i pasur dhe zotron një rrjet të gjerë ndërmarrjesh tregtare. Më 1982, autoritetet amerikane e arrestuan në akuzën për evazion fiskal dhe falsifikim të disa dokumentave zyrtare. Ai kaloi 18 muaj në burg, por Muni i justifikoi burgosjen e tij si urdhër nga Zoti. Ai beson se kisha e tij është e vetmja kishë e lishme dhe se mësimet e tij ja kalojnë edhe vetë mësimeve të Krishtit. Sekti ju siguron të gjitha të mirat antarëve të tij, duke filluar me marrjen e përgjegjësive shoqërore dhe ekonomike dhe duke mbaruar me furnizimin me sapun, pas dhëmbësh dhe çdo gjë tjetër. Shumica antarëve të sektit i përkasin shtresës së mesme të shoqërisë. Kjo kishë është e famshme edhe për martesat masive nëpër stadiume, ku burri ose gruaja të caktohen me short. Këto martesa të sajuara sigurojnë hyrjen në familjen e shenjtë. Reverend Muni zgjedh çiftet e ardhshme dhe vetëm në ndonjë rast tepër të veçantë respektohet zgjedhja që partnerët kishin bërë para se të përfshiheshin në kishën e unifikimit. Pas zgjedhjes, çifteve ju jepet e drejta të kalojnë një kohë të shkurtër reflektimi dhe nëse janë dakord me personin që u ka rënë përpjes, rulen para Reverend Munit në shenjë pranimi. Dasma është e shoqëruar me ceremoninë e verës së shenjtë, ku qindra çifte të martuarish pinë verë të përzier me gjakun e Reverend Munit, imitimi i darkës së Zotit, dhe spërkaten me ujë, imitimi i pagëzimit. Në fund të dasmës, zhvillohet ceremonia e shlyerjes së fajit, ku djalli nxirret i rrahur jashtë trupit. Kjo ndodh kur çiftet rrahin njëri tjetrin 3 herë, duke u goditur me shkop. Pas gjithë kësaj, shpesh, pas një periudhe të gjatë, fillon një ceremoni treditore si prezantimi detyrueshëm me martesën dhe marrëdhëniet martesore seksuale. Gjithë kjo do të thotë se tani janë adoptuar në familjen e Reverend Munit dhe ata dhe fëmijët e tyre do të gëzojnë të ashtu quajturën familje pa mëkat. Scientology është sekti më i rrezikshëm i shfaqur në Amerikë dhe në Britani dhe që synon antarët VIP. Në vitin 2013, aktori i famshëm Tom Cruise deklaroi se ish gruaja Katie Holmes u divorcua nga ai për të mbrojtur vajzën e tyre nga Scientology, antari i së cilës është Cruise. Kurimi i pasojave të ndikimit të këtij sekti kërkon disa vjet, edhe sikur periudha e qëndrimit në të mos jetë veç se disa muaj. Sekti u formua nga amerikani Ronald Hubbard, i cili u lind më 1911 dhe vdiq në vitin 1986. Ai është autori i librit Dianetika, i cili është përkthyer edhe në shqip, duke promovuar si ilaçin e zgjidhjes së problemeve psikike, mendore dhe trupore. Ai është autori i shprehjes Rruga më e lehtë për t'u pastruar, është pikja e një feje të re. Ky sekt
Nuk ka asnjë lidhje apo ngjeshmëri me ndonjë nga fetë qiellore apo jo qiellore, sepse antarët e tij nuk besojnë në dhënien e llogarisë në parajsë dhe ferr. Sekti mbështetet tek fantazia, lundrimi i mendjes njerëzore në hapësirë dhe përpjekja që t'i lidhë dhjetarët me zbulimet shkencore. Nga kjo vjen edhe emri sektit. Në vitet 60, sekti u përball me kundërshtime të mëdha nga ana e disa qeverive evropiane, ku në shtyp u botuan disa praktika të tyre për kërcënimin e qytetarëve. Në vitin 1966, raportet e qeverisë australiane e cilësuan sektin Scientology si të rrezikshëm për shoqërinë, moralin dhe çdo gjë tjetër. Kontrollet mjekësore që u bën disa ish antarëve të sektit treguan se ata ju nënshtruan përdhunimit dhe torturave gjatë liturgjive që zhvillon sekti. Ish antarët e Scientology treguan për ndëshkimet që urdhëronte Haberdi, si futja në fuqi të ndotura, hedhja në det nga një largësi 30 miljesh nga bregu dhe detyrimi që të notonin për të dalë në breg. Shumer, sekti ju është nënshtruar ndjekjeve penale dhe ka dalë në gjyq për shkak të këtyre veprimeve çnjerëzore. Ky sekt kishte arritur të futej edhe në Greqi, dhe gjatë bastisjes që u bën në zyrat e tij, u gjet një program i detajuar se si do të futej edhe në Ballkanin Lindor, përfshirë edhe Shqipërinë. Ata pretendonin se kishin arritur marrëveshje me ministra dhe njerëz me ndikim në shoqërinë shqiptare, duke iu lënë rrugë të lirë, por këto projekte dështuan për shkak të rënies së sistemit të piramidave. Megjithatë, nga kërkimi në internet i kësaj kishe, thuhet se ata kanë një mision edhe në Tiranë. Duket sikur nuk kemi asgjë të përbashkët me mormonët, por ata janë të pranishëm në Shqipëri prej vitit 1991. Aso kohë erdhën me mision humanitar, ndërsa tani kanë arritur të hapin disa kisha në të gjithë vendin. Njëra prej tyre ndodhet pranë tregut elektrik. E vendosur në katin e parë të një pallati të ri në këtë zonë, vetëm një tabelë vogël të tregon se këtu kemi të bëjmë me një kishë. Kisha e Jezu Krishtit e shenjtorëve të ditëve të mëvonshme, siç një ndryshe kishat mormone. Të famshëm për martesat poligame, por që prej vitesh janë të ndaluara me ligj, mormonët janë një sekt fetar politeist që e kanë zanafillën në Amerikë në vitin 1830. Ata nuk besojnë vetëm në Jezu Krisht. I tharët e kësaj feje besojnë se universi popullohet nga shumë perëndi, të cilat mbretërojnë në planetet të ndryshme. Themeluesi i saj, amerikani Joseph Smith, e ndjente veten një profet që është i obliguar për rithemelimin e kishës së parë të Jezusit. Të njohur ndryshe si kisha e shenjtorëve të ditëve të mëvonshme, Bibla e tyre është libri i mormonëve. Mormonët Zotin e konceptojnë në formë të njerëzit dhe në madhësinë e njerëzit si krijesë prej mishi dhe gjaku. Thonë se Zotat, prej fëmijëve të përbërë prej shpirtit dhe njerëzores, zgjedhin për veten e tyre një bashkëshort. Sipas tyre, Jezu Krishti është biri më i vjetër nga djemtë e shumtë të Zotit dhe është vëllai më i madh nga të tjerët. 10% të pasurisë e paguajnë si tatim kishës. Alkoolin, duanin, çajin, kafen dhe bisedën me cigare i llogaritin të ndaluara. Ata janë të përhapur në shtete të ndryshme të botës, por më tepër hasen në Amerikë. Mendohet se kanë afër 15 milion anëtar. Kjo jetë për ne, sipas mormonëve, është një jetë provash, në të cilën duhet përpiqemi të pastrohemi e të bëhemi të përsosur në mënyrë që në jetën tjetër të bëhemi edhe ne vetë perëndi dhe të kemi edhe ne planetin tonë ku të mbretërojmë. Sekti mormon ka shumë rregulla që çdo mormon duhet t'i zbatojë në mënyrë që të fitojë përsosmëri. Për shembull, ata nuk lejojnë të pinë çaj, kafe apo Coca-Cola, pasi këto përmbajnë kafeinë. Mormonët thonë se nëse burri dhe gruaja martohen në një ceremoni të veçantë në një nga tempujt e tyre, atëherë, po të vazhdojnë të përpiqen për përsosmërinë, mund të bëhen perëndi dhe të popullojnë planetin në të cilin do të mbretërojnë, duke qenë akoma të martuar edhe në jetën tjetër. Në këtë shtëpi private modeste, një nga rrugicat e shumta të Tiranës, ndodhet qendra e besimit Bahai. Ajo ndodhet në afërsi të rrugës Sirikodra. Shpesher, këto grupime fetare janë aq të padukshme, sa as vetë banorët përreth nuk e dinë që i kanë kaq pranë. Themeluar më shumë se një shekull e gjysmë më parë, besimi Bahai pretendon se ka më tepër se 5 milion pasues.
Themeluesi i besimit ishte Bahaullahu, një fisnik persian nga Tehrani, i cili nga mesi i shekullit të 19 o qidor nga një jetë princërore e rrahshme dhe sigurt për një jetë persekutimi. Ai deklaroi se ishte jo më pak se një lajmëtar i ri e i pavarur i Perëndis. Jeta, vepra dhe ndikimi i tij janë të ngjashme me ato të Abrahamit, Krishnës, Mojsiut, Zoroastrit, Budës, Krishtit dhe Muhamedit. Mesazhi thelbësor i Bahaullahut është se ka vetëm një Perëndi. Ka vetëm një racë njerëzore dhe se të gjitha fetë botërore kanë qenë stade në revolucionin e vullnetit e të qëllimit të Perëndis për njerëzimin. Top Story tentoi të merrte një intervistë tek përfaqësuesit e këtij sekti, por askush nuk u përgjigj. Ky dokumentar u përpojshte drejt mbi misterin që rrethon bashkësit apo grupimet fetare në vendin tonë. Top Story tentoi të hapte një debat rreth kufive të lirisë dhe besimit dhe detyrës së shtetit, se çfarë ndodh me qytetarët e saj. Ndonjëherë shteti tutet në këto raste nëse një komunitet fetar ka shumë antar apo atakimi i një komuniteti fetar të caktuar mund të shkaktojë reagimin e antarëve të tij. Por kjo nuk është e drejtë, nuk është e ligjshme, nuk është normale. Kur flasim për shoqatat fetare, mos i veshim ato me një petk negativ. Jo në çdo moment kur flasim për shoqatat fetare, duhet të flasim negativisht. Pse? Sepse ato janë një ndihmë e madhe për shoqërinë shqiptare. Qoftë ato që janë të veçuara nga bashkësitë fetare, qoftë ato që funksionojnë nën ombrellën e bashkësive fetare. Unë do ju ftoja të bënit një emision pikërisht për ndihmën e madhe që japin shoqatat fetare. Ato shërojnë plagë të shoqërisë shqiptare, duke filluar nga mjekimi, duke filluar nga asistenca, duke filluar nga ndihma, nga jetimoret, nga arsimimi i fëmijëve jetim etj. Etj. Prandaj duhet t'i japim vlerën që ju takon shoqata fetare. Sigurisht, kur konturet ligjore shkelen, ato mbajnë përgjegjësinë e tyre.